këtu ti. Nuk të kuptoj. Nuk kam pas kur nevojë, them drejtë. Edhe plus që nuk e shof, edhe kur më thrasin universitete për të folë, nuk e shof shtetin si histori suksesi, ju them edhe studentave, sa më jepet rasti, ju them, kur mbaroni shkollën, mos pretendoni të takoni atë, si quhet ai, i fushatës lagjës. A, patronazhisti? Jo patronazhisti, shefi. Janë këto grup seksionet. Grup seksionet. Mos u nisni me taku atë, po hini ide të ujan në treg, se do keni sukses. Çdo ide, nëse përkushtohet, do ketë sukses. Edhe nuk e kom pas njëherë vetën time të kom pas oferta, më beso. Tani të punosh me Blendi Fevziun, të punosh te News 24 për 12 vjet, ta ABC News, etj, televizione. Të menaxhosh portalet më të mëdha në Shqipëri, po të dush. Blendi, më fal se mos kaloj këtu. Të merr seriozisht Blendi? Më merr. Të merr seriozisht. Më merr, po aty nuk i hyn frika se, domethënë nga këto që flet ti. Jo, jo, ai. Sta le të kuptosh. Ai e ka frikën e madhe, më thonë më, se sa. Po di pse, sepse këta që kanë më shumë, këta friksohen tepër. Se s'ka më çfarë friksohet mua për shembull. Sa ndonë ai që ti thotë gjën me këto si jemi, telefonin gjërat shumë na kanë hyrë sistem. Po domethënë ke mundsinë, sidomos në mënyrën si funksionon sistemi në Shqipëri, që mjafton të hapësh një portal, të godasësh një 15 herë një drejtore ke marrë tender. Po të doja, e kisha bërë. Se mjafton të vetëm rrjetin shoqëror që kam, ta shfrytëzoja në këto tendera, besoj se do kisha marrë shumë. Nuk po them do kisha marrë miliarda, po do kisha marrë tender. Po se shof, realisht nuk e shof, biles edhe njerëz të familjes time, më thonë që i ke hyrë një rrugë që me shtetin nuk i dilet dot. Unë s'kam asnjë gjë me shtetin, realisht. Unë kam me njerëzit që vjedhin. Tani janë taksat e mia, unë kam zgjedhë të jetoj në këtë vend. Më thonë shumë pse flet ti, se më the edhe punën e opozitës. Biles një zyrtar shumë i lartë i opozitës, më mori më tha mos e përmend filanin. Ky ishte ai duti më i madh i tendave taksh. Tani the dy gjëra, dhe më dhe që o të ti thuash o mos i thuaj ma. Jo, një the kush ishte ky, zyrtari, edhe Monika për këtë fol. Monika Kryemalli. Aha, dhe për këtë ishte? Edhe më tha mos përmend Ermal Beqiri. Ermal Beqiri, ai duti më i madh i aksh. Edhe i thash, po si mos ta përmend, ai vjet taksat tona. Po jo, tha se si kupton sa gjëra. Jo, ti vërtet nuk i ke kuptuar sa gjëra. I thash, unë i kuptoj shumë mirë. Unë i kuptoj shumë mirë, i thash, okay, po. Prek. Tha, se më ka ngjitë mendje si shprehje, tha, ti do të fusësh njerëzit në burg, apo do të bëhesh i pasur? I thash, do të fus njerëzit në burg. E ke gabim. A më ha tani? Tani në qofë se nga një, nuk dalë më në televizor. I thash, unë kam 3 vjetë që e bëj këtë lufti. Mas 3 vitesh, u kujtuat me marrë telefon. Se Robi, thjesht orë që ka një qunë buka pak opozit. Hajde ta thrasim, ta dëgjojmë. Kështu që jam totalisht i zhgënjur realisht nga pjesa opozitare, sepse e shoh që nuk është as dëshira dhe as vullneti për të reaguar as ata. Prandaj edhe të thash që nuk është çështje që Genti do të bile si shoft sa xhelozi kështu idiote që se ky i bën që kur të vim në pushtet marrë një post. Farë zero. Gjenë të rëgon pak për